barnat, e në që në tia to cilat kanë qenë bukur të shtrajta. Po, ja, edhe ke... ministri, edhe dhe të dhe që pas 10 dite, mërënda 10 dite, ndësa harrantin se mërënda atyre 10 ditve do vdesin shumë njërës. Po, nga ato kritika që i keni si në drejtim të vitisë, është edhe kërkesa për dërheqje. Uh, ndërko që qeveria thëtë se ka vepru, që që ka thonë i kështë pëkëja, është një tentativë për të ndarë fajin, apo no, ja, e vërtet, uh, pasi uh, në realitet, Ministria Shëndecis zbatën atë që i vije nga grupi i ekspertëve. Po, më bërna da kësoj e priu kore, kur Ministri Vitia, pra dëshërëm e me justifiku vetën, duke hildrë fajin të kështë Institutit Komtari Shëndecis Publike, Ma thuni, prej datës 24 mars, deri para disa ditër, sa are këni pa po, zotin vitia në shësë kukë. Ma thuni, cila, në Unë, cila në është në bështetja që u adha pacientve. Thuni, cila është në bështetja që u adha profesionistëve dhe shëndësorë. Por çka është ministri i vitia? Vitia ka thënë se Por ka thënë nevojë për ta inqizuar dhe se ka vizituar institucionet shëndetësore. Ne dimë se si funksionon. Rë, shkut pak në ka qenë plika e ti për qenë korekt drejt... Sytëtore, të gjithë qytetarëve nëse ka shku për nëjë problem tjetër. Por se të gjithë qytetarët e dinë se si funksionojnë ministrat. Sa so, arë të shkujnë, dikonë, menë gjithë prej se me boj foto ose një mi marë kamerat me vete. Së që ndrona ja? Por fakti është se... se... Bënda dhe dhe por bënë edhe me shku edhe... Por bënë se me shkujnë e tjerë për ditë dhe nuk e bojmë lajmë atë punë. Por që është që a ka përgjësin. A ka marë përgjësin me odhejt Ministrinë e Shëndësisë. Nuk e ka morë nëse Ramadani, më dhejtë Ministri në, në Shëndetsis. A e është përgjegjes për jetën e të gjithë qytotarën në Republikën në Kosovës për shëndetin e tyre. Për të jamë në dhe të Ministri, Ministri është për të dëgju ekspertët. Po, pra ndaj po kërkojnë, ti shumë që do rekomandime. Pse o liruan masat pa kritere? U hapen diskotekat, klubet të natës, e o të përna duhet me imbyllë shkollatër. Cilla të ishën kriterit, cilla ishte përqindja e vaksinimet të qytetarët e Republikës Kosovës ku liruan të gjitha masat. E dhe nësë nga qenë? Dhe mbyllja nuk ka qenë zhjidhe, pasë është dashur të gjindë një pi balans pi 4, mes ekonomisë dhe shëndetit publik. Grine, po, 5.4% e qytetarët të Republikës Kosovës ka qenë nivellet të tull, qenë, kur të lullu, kanë qenë të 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 pasi kam vaksinuar me dy doza më shumë se 70% të qëtëtore. Tua se jemi ngutur me lirimin e masave? Po, është, edhe është ngut, edhe është bo pa kritere, edhe o hapë Kosova, do më shkryu për shtypja që më pandemin nuk kanë Kosovë. Një shlirem total, edhe asë një kontrolë kofi, ju vetëm në se për shumë në fillim është marrë vendim, që ë, flutërimet, të jenë gjithë gjësore, për shkak që si Moskvillot flukësi ma në aeroport, për shkak të Covid-et. Më vunë flukës të janë këtuj në gjithë do 5 minuta. Pastaj, kur kanë fillu qytetarë të kthehen në vendet të tyre, pra ka pas dhere në 10.000 qytetarë pra të aeroporti i Prishtinës. Dhe ajo ka qenë një, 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 një vend ku qytetarët e kanë marur edhe është përhapur e, virusi, e të njëtit po se kanë shkuu jashtë, Pra, në okay, vendet okay, të tjera për një të pjit, pra, kjo ka qenë në një arshyë që vendet tjera si zvistër.